Çfarë bën ti kur klienti yt shkon te konkurenti yt? Kjo është një temë shumë e bukur dhe jashtëzakonisht e përhapur edhe ty mund të të ketë ndodhur patjetër. Kur klienti yt shkon te konkurenti yt, si reagon? Do e mërzitesh, do e shash, do i thuash mizerie pse shkove? S'ke më punë këtu? No. Por mënyra më e mirë për të bërë është tregoj zgjuar. Kupto? Kjo është ai klienti ka bërë gjën më të mirë tëndën. Ka bërë një punë të ndën. Qa punë e ka bërë të ndën? Market research, ka bërë studim një tregut për ty. Dhe në qësit ti ke mundësi, pa tjetër që a i ka shku të konkurentit, pa tjetër ti dujë, o, sa mirë, ha, si shkoj, qa të pëlqeu, qa së pëlqeu, qa kishë më mirë, qa kishë më keqë, dhe vazhdo mardhënin me klientin. Vazhdo, merë informacion nga klienti. Sidomos kur është klienti yt i mirë, ose klienti yt, që ti ke një connection, dhe a i shkon të konkurenti jot, atëhere, ti mba marrëdhënien dhe merr informacion, sepse informacioni është më i vlefshëm se çdo gjë tjetër sot. Informacionin kur klienti yt ta jep në lidhje me ndjesinë që pati me atë emocionin që pati, me përfitimet, me avantazhet, çfarë bën mirë, çfarë bën më keq, kjo të ndihmon ty që të rritesh edhe të zhvillohesh. Okej? Okay? Mos u prisi ky shoku im. Një shoku im kishte një rast me dentistin. Kishte bërë dhëmbët edhe shkoi tash tek një dentist tjetër. Edhe çfarë i thot ky dentisti historik? I thot, mos hajde më te klinika ime, mos të shoh më thot. Më erdhe te klinika ime do t'i shkul gjithë dhëmbët. Pa, është kjo një sjellje doktore? Nice. Po flasim për një gjë që ka të bëjë me doktorët janë doktor shumë të mirë. Janë doktor të jashtëzakonshëm, por nuk janë shërbim klienti, nuk janë biznesmen. Nuk dinë me fol, nuk dinë me artikulu. Se po të artikulu, nuk mund t'i thuash do ti klienti, do t'i shkul dhëmbët gjitha, mos më hajde mo te klinika ime, se ti ke shku te konkurenti im. Në përse kjo është budallik. Por kupto diçka, çfarë mësojmë neve këtu? Mësojmë një gjë shumë thelbësore, thelbësore. Nëse klienti yt shkon te konkurenti yt, kjo është një tregues shumë i mirë për ty, për të marrë informacion edhe për të thënë, "Hey, si shkoi? Çfarë pëlqeu? Çfarë pëlqeu? Çfarë përmirësoi?" Dhe asë njerë mos i thuj klientit tëndë, s'ke punë të klinika ime, sepse është budalliku mi masë. Asë njerë mos i thuj klientit tëndë, ti s'ke më punë me mu, biznesi im, maroj, u myllë, nuk do punoj më bashkë, e ti ke shkon të tjetëri. No, është bote lirë dhe shumë mirë që a i shkon të tjetëri dhe ta thotë dhe ti më të marrësh me te për informacion. Ki kujdes në sjellje me klientin dhe ki kujdes kur ti kupton që klienti yt shkon të konkurenti ytë.